jemi rikthy në pjesën e dytë të programit të mëngjesit dhe jemi këtu me mysafirin që e kem paralajmëruar edhe dje, edhe sot, është ky Selim Daci. Përndryshe, edhe në Kosovë, e besatash edhe në Austri, ma shumë për njohin si fidanishtja Daci, se sa si Selim Daci. Sepse, me atë biznes të jetë atraktiv që e të këndshëm dhe të kërkuar shumë si të ne ashtu edhe në përëndim, ka bërë që Selimi me shumë të njifet edhe si fidanishtja Daci. Për shumë qka, për sfidat, për problemet, për preokupimet, për planet që i ka Selimi, për vështërsit që u dalin biznismenve dhe investitorve tonë nga jashtë për çdo ditë që u dalin për paran, na do të mësojmë sot në këtë program të mëngjesit. Nëse dikush ka ndonjë pyetje për Selimin, Selimi është këtu. Selimi kohëve të fundit ka fillu edhe të eksportoj fidonen nga më të ndryshmet që do të mësojmë vazhdim sa llojesh i kultivon gjithsej Selimi, edhe ka fillu të eksportoj edhe jashtë. Mu më befasoj kur najtëm i dita nuk jam interesum për eksport. Du me lanë këtu, edhe po e shifni sot, sepse ta mirëmbash një barë, një park, një lulishte, ajo para se gjithash është edukat, është kulturë, edhe besoni mu knoq njeriu kur ishe ato borë gjelbrume, të mbjellura me lloj-lloj dronish, me lloj-lloj pemësh, kur ishe njeri më të knoq shpirti. Selim, mirë se erdhe në Radio Televizionin Fontana. Mëse zesh mirë si Juzeta, sport përshëndes ty, familjen, stafin. I përshëndes edhe vllazët musliman që është muaj i Ramazanit. Po, muaj i tyne sot është. Inshallah i zdojnë me kollaj lak e ja vonë Zoti ka bull. Inshallah. Unë jam Selim Daci, i lindur 1971 në fshatin Abërxhan. 71? Po. Fëmijë më koke. Po, me 15 vjet e diçka unë komik në qytetin e Austrisë në Salzburg. Iniciatori kryesor kam vllau që mund me veti, edhe jam që 34 vite në Austri. Që 34 vite, po 34 vite të nërë me menjen e kom pasë në Kosovë. Edhe mas i bom 14 vite punë, unë edhe vllau i Strefi, cilën e përshëndes në Zvicër, me familje, kem iniciator që të formojmë një fidanisht në Kosovë. Në cilën vit ndodhi kjo? E di që ka herë keni shumë. I ka mi 2 dekada, i ka që 20 vite. Datën e sigurt nuk e di, po fidanishtja Daci me Selina Abërxhan i ka 20 vjet. 20 vjet, edhe i prum fidanet pe Austrija në fshatin Abërxhan aty, i vendosëm edhe nesën mu shritë, mu gjallu pak biznisi jonë, më pas laverdi të mirë. Po, na me punën që e bom, me investimin që e bom, atë nuk ishim tokë për me mjell aty hala fidone. S'kishim sipërfaqe. S'kishim sipërfaqe, po, më fol pak se sa kishë atë sipërfaqe në fillim si u dok pak? Po, i kem pas 1 hektar 6 hektari. Tokë, po aty janë kanë dëtu me 2-3 shtëpia, edhe u zvoglu toka. Po, na u duk pak atëherë u detyruam që të blejmë tokë në fshatin Nakull. Nakulla i ka për shtëpisë tajmë dikon 2 km 2 gjys. Edhe jem detyru atje që t'i blejmë rreth 11 hektar tokë. Në rraf Dugaxhinit aty janë konë shkijet, edhe ato toka që ke mujt që e ka krejt buz asfaltit, pena Abërxhanit, në fund të Nakullës i vjetë Shënguri, edhe jemi fut atje në Blagoj. Do më thonë 12 hektar, afër 12 hektarëve i kem ble. Këto kanë qenë provat serbe. Krejt kanë qenë provat serbe, që i kem zhduk vjetë yt. Ka pak ka hektarë, një demokratike, po me lek. Me njerës. I kem zhduk, edhe u detyruam atje që të hapin sipërfaqen e fidanishtës. Toka Nakull nuk ka qenë kaq i lirë, se është tokë pjellore klasës të parë. As të njëre nërë 550 euro aty nuk e ke marrë na. Janë kanë investime shumë të mëdha. Po javlen, një javlen si patriot mi zhduk ata pjatë yt, edhe e dyta si patriot që themelojsh firmë në Kosovë. Këto janë kanë ato arsyet që je marrë pe Austrija me investu në Kosovë, dhe që 20 vite, unë 3-4 mujtë punoj në Kosovë, e 3-4 mujtë punoj atje. Po, me idet e firmës ku punoj aty, se është një firmë 100 vjeçare.
Në Austri. Në Austri, në Salzburg. Me tradit 100 vjeçare. Po, me idetë të tyne, unë shkoj idetë të tyne të i pru edhe në shtetin tonë. Në shtetin tonë, se ka lavërdima shumë, se ata janë ekspertat bujqësisë, ekspertat fidanistëve. Edhe për atë arsye, unë e marrë këtu të Bacizes, më sqaru popullit se më dash gjithë e cili mundet me kontribu në shtetin e vetë. Se na edhe për qatë arsye më shku dhe ngyrë vetë, në diasporë. Në shku me qëllim që prapë mos me hek dorë për këtu. Mos me hek dorë për këtu, kurse si? Në asë një mënyrë. Asë një mënyrë. Kosova ka nevojë për një investitor. Kosova ka nevojë për Gërbetli që të vi me parë që të themelojnë firma në Kosovë, që të gjallohet pak edhe ky vend. Megjithëse atje kanë bë parë shqiptarë që kanë firma të ndryshme. Po ato vetëm duhet qeveria mi menaxhu mirë edhe me i thith ata, mi prun Kosovë. Ju kriju kushte. Ju kriju kushte. Ju kriju lehtësira. Për letra. Po. Për se ju parës doni për qeverie. Ja, nuk dojnë vetëm këto më na i letësu. Megjithëse unë e kam tash letë, se firmën teme e menaxhon vllau i 5 avdiu, edhe është mja mentina, po të tjerë për mi prunë Kosovë duhet qeveria më marrë mosa të shpeta, se pare ka diaspora. Mirë, Salim, a ma vështirë është me menaxhu një biznes këtu në Kosovë, atje në Austri? Ku janë vështërsitë më të mëdha? Vështërsitë më të mëdha, menaxhimi bëhet si në Kosovë si atje i njëjtë. Po këtu është problemi edhe ngjecia në Kosovë se pare nuk ka. Kushtet janë ra për tokë. Se këtu më punu për shembull një gru edhe një burr, çift që i bjen, ka 300 euro mi marr, ata i kanë kushtet për me blerë diçka. Po kushtet janë alarmante në Kosovë. Rrogat e vogla. Puna nuk është sikur atje. Atje ka disiplinë punë. Që të bësh diçka në diasporë, duhesh mi 8 orë, bëvaki edhe 8 orë tjera mi mojt. Punë. Po, mi mojt punë, që të bësh diçka. Po edhe, duhet me ditë me rujtë. Parja do në rujtë sa ma shumë me ditë ka me shu, tek me shu. Ajo është. Se vështërsitë që nësë tu as atje. Dokumentacionin zjedhë këtu të regullt. Duke ona është këtu një shumë të regullt. Perfekte. A ka në mirë në dogona? A ka maltërtima, a ka procedura, a ka byrokracia, apo shkon mirë puna në për dogona? Shumë mirë shkon. Shumë mirë shkon. Edhe këta duke njetë të Kosovës, kur e dinë si janë bind lullet, e shpetojnë punën. Se lullet do sa ma shpejt në dojnë në ndjenë. E shpetojnë, nuk ka korupcione, nuk ka maltërtime. O shumë letë, po du të më konë edhe i sinqert, me deklaru modhën këtë që e ki modhën. Pa dallavere. Sa një përpikt. I përpikt, po. Se kushtet duganore janë shumë perfekte. Shumë perfekte e bojnë punën e shkëlqyshme, me qëtunë, me dille, me krejt, vetëm i thirë edhe për parin, thu që ditë vje kamione, më në 2 orëve ta qesin kamionin jashtë. Po. Kjo është një punë shumë e mirë. So gjuna më kajtë një gjithë që asashtë. Ja, po më fason për të mirë dhe ishtë dashtë më konë që ashtu. Ashtë ashtu. A ma shumë importoni, apo qitë një jashtë eksportoni, se ju boni edhe njërën edhe tjetërën, apo? Po, unë në fillim, kur kom fillu me fidanishtën teme, unë i kompru për i Austrije. Aty ku punoj edhe unë, ajo thirët një firmë fidanishte që i shkollon zonësat. Po, gjomënisht i bje bamë shule, majer. Po, edhe pe aty t'i kompru të klasit të parë në Kosovë. Fidonet. Po, klasit të parë, se pe aty në dhe i shumëj, e bëj shumëzimin e tyne. Se kom kry kursa atje, trajtime. Për ata si kom bje dhe 2 sera këto, edhe e bëj vetë, shumimin e tyne. I shumëj vetë, po. Po aqë se fort ishte kërkesa, ku po du më dalë, në Kosovë, se një du të më kom pak edhe patriot, këtu ishte kërkesë e modhe, për mos milion mi pru Serbia, ku ta di shtetet fësinje, une edhe i qita 2 kamiona në Austri, me fidonet Kosovës të klasit parë. Po patriotizmi jam nuk më lemi qitë më atje, kurse Kosovë importoj kipi tjetër kahit. Po në qëllimi jam akon këtu që t'ishtes, që t'punësoj këtu, që ajo pare le tjetë këtu. Këtu, le të mësore dhe të tjetë se si bëhet e punë. Po, kërkesë kom pasë dhe kom kërkesë dhe qësë jashtë. Vetëm kërkesa jam është me më dhe në Kosovë për mushit. Po kushtet meteorologjike, për shemull, dili, temperaturat, cilat janë më të favorshme atje në Austria këtu, se Austria është, s'po dinë cilën pjesë jeviq, relativisht vend i ftoftë. Po,
Kushtet mund të luajnë 2-3 gradë si në Austri si këtu. Unë e pe këtu në Salzburg ka dikon 1400 km. Po, kushtet janë të njëjta. Se dhe Kosova ka bjesh sigur atje. Kushtet janë të njëjta, mund të luajnë 3 gradë ftoft apo 3 gradë nxehtë. Kushtet janë të njëjta. Po të luajmë na për Zotin, diell ka më shumë në Kosovë. Diell ka më shumë, e dielli ato na ka dhuru Zoti nive. E të gjitha bimt e dojnë diellin, edhe dojnë ujt. E dojnë ujt, ajo ku ka ujë edhe diell, është më e mirë. A ki ujë këtu, a ki zgjidh problem? Po noklla të dinë se është vend i ujit. Vend i ujit. Puse apo çysh ke vepruar? Se tash tregoj. Sa ato janë të kushtueshme? Në fillim janë kanë shumë kushtueshme se çdo hektar tokë o dash një qetë ka i bunor. Po. Na kanë kushtuar pompat, mas poet pompat me rrym, që kemi prodhu. Çdo bunor, domethënë 12 hektar 12 bunore janë 12 pompa. Po kishin problem me rrymë elektrike, kjo është bajeriera, se na ka kushtuar shtajt. U do këtë është me blet tjetër me benzin. Benzini në Kosovë një kohë gat nuk ka kon benzini bash kvalitet. U do të benzin me syn dizel, me naftë. As naftë jo kvalitet. Edhe kem pas ato kushtojnë. Po tonat kanë kushtuar. Ato transfere kushtojnë. Po tonat kanë kushtuar dhe për bes bazisht nuk kanë kushtuar pak për shtrejt. Shtajt, se t'ja fuqa një digitron, mi boa sot nështë edhe nuk e kisha hapë firmen, po gudzimi, ashtë që ma dhe kon janë në vëvlau t'i strejfit, që në përshëndes në Zvicër, me familje, o kon gudzimi ashtë që fort, si të në barjerët i kem kalu. I kem kalu, bum, po sot shri që zote ke ma letë. Sot rrima është stabile, benzini është stabil, edhe krejtë gjithë shka shkon në vejtë. Kështu ujë zhag nuk i ujë të drinit barë, për shemull të lumë barë? Jo, kem ujë zhag e kem që bërën në mshatin në okull. Po 2 vitet e fundit, para 2 vitet, asë në zetë, që edhe unë lagë burimet. Po sharëj, po ta shopet ka ujë. Ka ujë, dika kryetari i komunës 5 i ka qitë lugjet, po dika si ka qitë lugjet. Po ma mërmenja edhe aj me kushtet e veta, edhe lugjet tjerët, se prentime kem, ka mi rregulluat punë. Asfalti është? Po. Qasja është? Rryma është? Po, të ka dalë bonë edhe lugjet edhe... Ka dalë bonë krejt. A ki shumë punëtor? Punëtorë edhe kom pas, ka që shumë, po ta shë... Qa punë dojnë ato, që kam ju bo atyre? Fidonet dojnë mas sporët kanë përkushtim të madhë. Jënë shumë vjeqore, po shumë vjeqore. Ato duhet më pas kujdes, mi prashit që duhet, mi vadit që duhet, nxerrin që duhet, edhe me mjell që duhet. Punëtorë kom pas aq shumë, po punëtorët nisën mu lasdru dhe iken në diasporë. Se kushtet në Kosovë nuk ishën ajtë të unë i kishë kusht, për së kishë tjetë të ka. Edhe në vend punëtorëve të ashtë në ma shumë, po... Makineria, robotat. Ble makinën, me makinë për në vlau, për në jone, për në nëmësi ati, thmija ati, edhe i kom nipat të motrës, vina ata punën shtu në dilë, si studenta, edhe kretë në regullë shkëndë. Për punëtorë ka lëgjecje. Edhe i pagun. Pa i pagu çdo që në dilë, porët me vetën për shpije, o për vinë që në dilë, po puna se punëtorët mirë fillë, Kosovë pak kanë vetë. Se është Kosovë një gjenit me mjerushme, pak kanë vetë. Nuk e di pse. Se di sa është vrejt e ti ky fenomenu në shpesh herë kom pas rast në për mediumet ndryshme me pa kronika që shteti i Kosovës, kur gjelbron si përfaqet më dhaja, qesin të ndera dhe këtu i bin prej jashtit, prej Serbije, prej Macedonie, prej... Qysh është gjenjat e tja? Kina jërë merë pjesë në të ndera në jërë? Jo. Ja, kur nuk o morë pjesë në të ndera është të drejt kjo. Ata për shamu më pru prej jashtit. Nuk e di unë është e drejt e tyna është. Nuk e di është e drejt e tyna nuk është e drejt, unë të ndera kur nuk o morë pjesë, pse për me moni të ndera du shmë upe dhe shumë ku. Po. Unë sa upi kohën e për të ndera, ma mirë punëj aty, e kry punë aty, në firma jeme, kom qep me zvoglu, jo me rritë as fort. Me zvoglu, po më kom firme pas. Mu do të noqën të gjithë klientë që blinë, më pas suksesin fidonet e mija. Kjo është. A normali është dashë në Kosovë të gjitha bindë t'i kultivojnë edhe tjera firma fidaniste, për mbas të bindë për jashtit, po le të kultivojnë vetë. Kur të kultivojnë vetë, edhe jeshet shtetin e veshtë. Ka lëverdi tonë. A janë të ndishme këtu bim gjelbruse ndaj temperaturave, ndaj bryme, ndaj breshrit, ndaj erave, a shka këtu e ndonë? Jo, se këtu bimt
që i bion nga shteti austriak, po këto i ka zbulu doktor profesor biologjisë. Aja ka zbulu bimen që i përshtatet klim, që të është 30 gradë nuk e gjenë kur gjo. Në prapë verë nuk e gjenë kur gjo. Nështë edhe lopa nuk e hanë. Dimni letash dhe minus 35 gradë nuk e gjo kur gjo. Se ata që i kanë zbulu, ata e morën atë lisecin e tyne. Le kanë përshtat. Po, une nuk i kom zbulu ato, doktor shkenca. Por jem shku dhejtim të shefëv tanë, të firma, se si rritët, qysh me zhvillu, qysh me kultivu, se temperaturat si këtu si Salzburget, si ka dhe herë, janë të njejta. Po ka bim për shamë se vjen nga shteti i Shqipnis, se na jem vlazën me Shqipnin, po nuk adoptohet në klimë Kosovës. Se është klimë midetare. Nuk adoptohet. Badihafët jo, andena jo, kënena jo. Qa janë qëto që për i shofin? Këto janë smaragduje, me to punojnë në Salzburg të Austrisë. Kjo serë aty është në Salzburg atja, po? Po, kjo serë është në Salzburg të Austrisë. Edhe kjo është në Salzburg, njëjti i shefër i ka dhe këtë serë. Po janë fidone shumë të reja, që shumë rasad, a shka i bjerë? Po, rasad e bravo, këto janë rasad, këto që shek në në shmojtje lullkaqe, sene. Këto janë laubera, thina, po kishlo bera, se edhe në gjuhën gjermane ka pak e ndryshojnë, po emrin e kanë lauber, se të gjitha bimt e kanë emrin në gjuhën latine. Latinisht, se këto mjekësia i ka zbulu. Këto janë smaragduje të klasit, por shifën edhe vetë sa rojt i kanë. Po. Kjo nuk ka shansë me ndështu ku të qeshë. Vetëm dëmë për kushtim. Po, edhe këto janë laubera, po laubera janë shumë lojesh. Shumë lojesh. Këtë ka e bukur. Po, tonat jetë bukra. Tonat jetë bukra, tonat cile, tonat jetë mira. Kjo prapë që jetuja, po? Po, prapë që jetuja, na ku ti mjellim ta se i bashkujmë një, puna e erës, po ku të me pravera dikuna dhe Iranisin, po, kjo është një film perfekte, do më thonë për mas më pas nevojnë e për toka me nëzirë, e kjenë në saksi. Edhe pesë saksi e direkt, është moderne, nuk ke nevoj në përlës më shkua, po me bagjerë, pesë saksi e kam janë edhe me njëherë e vendosin ata klientat. Po, kjo është fidanisht e fshatin Nokull, këtu edhe ato pjesë ku shifën aty që jenë thate e komplet me fidone. Po jenë zjerë, po jenë si përfaqe. Po, që si përfaqe, e bëj përgatitën për tjerat, që i kom serë një 30.000 fije rasat. Edhe ato tëllat tu ka më mush. Që kjo dhe më thonë, ku është liru si përfaqe tash. Që to jenë Nokull. Po, që to jenë Nokull. Që to jenë Nokull, jenë 1.8 hektar. Ato përfaqe jo makineri është e jotja atje? Po, komplet, papa. Komplet, shumë. Papa. Edhe kjo, Nokull, këto shpia jeme, e kom borë, thojnë, fidanistën. A Nokull të shpin? Po. Jo në Bazhan? Ja në Bazhan nuk patëm më tokë mo, se... Si përfaqe edhe Nokull. është veni mirë, tu Nokull punoj me vllane, me krejt antarë të familjes. është një si përfaqe e madhe. 1.8 hektar fidoni jenë Bacizes. Po. 1.8 hektar fidoni jenë. Jenë klasifiku me ky loj, ai loj, ky loj. Pa, dhe shifin edhe në gjyrat. Shifin në gjyrat, të gjitha ti ka memnat. A kanë këto probleme biologjike në zveti? Ja. Jo. Ja. Nuk kanë. Se ai që i ka zbulu edhe mas më pas probleme biologjike. Se për shemull misri, kolomoqit e kolomoqi më përbaj pasa s'pojit ke moral qas i bret. Për aty, për misri, për ato, une nuk e di, po une i di vetëm këto që a kom punu që 34 vjetë me to. Po dhe vlazët e mi, 2 vlazët kam punu në Austri, më falë vishpaj. Këtu e mësera që i ti këtu, apo? Këtu e dysira që në mshatin Abërzan, një plët me fidone, kjo është edhe i vlau shefi Avdia, po duket aty. Avdia rrinë këtu të në kohën, apo? Po. Më falë. Rrinë i gati fortë se më spiju mushët shërë për ikë. Ja, Bacizes. Besa jesë se nështë ta morë shumë fiton këtu se jo atje. Diçka që ashtu është. Diçka ka, po kësë s'kallëzën. Po. S'kallëzën. Mirë, a qitë në kështu, tregje më shrit, apo vi njerëzit i morin aty, apo qësh është puna? Në fillim, kom qitë në për tregje, vetëm që të bëjnë një reklamë. Po. Në për tregje, po kur e bëjnë reklamë në ashtë një ashtë fort, dikuna në kom qitë në për tregje. Në për tregje kom qitë gjdo loj ka 2 litë sopa, që tu kalzej holkut, apo shëshnis kosovar, se shka ka fidanisht e doci.
E tash e bëj shitje në vend. Cilat produkte e thoni, ke qitë visa me bo reklamë? Po reklamë, e kom pas edhe në Dukazin, edhe atje do të bëjë një reklama dhe të ju, po reklama është shumë e mirë. Shumë e mirë. E për shembull, a u kalon afati këtyne, apo jo, nëse jenë të mbjellne, ajo visi rritet, se nuk i kalon afati kështu i shumimit e me ndru me qitë tjetër vende, s'ka afat kjo. Jo, afati mi kalu nuk i kalon, se kjo rënë për 80-100 vite, po mundësish në mujnë korrik edhe në gosht, mundësish më s'mi nëzirë, se aj që i blenë nuk ju rrinë gati edhe mund të dështën. Korriku edhe gushti nuk janë preferume. Nuk janë preferume, po që ju rrinë gati po, se në para si me nëzirë në i vaditim. I vaditim edhe me bima longën, pe i poshtë dhe i naltë. Po atje ku të bjenë klienti, apo misteria, a i du të mi najtë gati. E shumica thot i këm najtë gati, si ka najtë gati. Kjo është ajo. Kjo bima s'rën. Po, kjo bima nuk rën, po se kjo nëzirët në njërë profesionale, nëzirët që aty sot, edhe që aty nesën mirët atje, apo sot njëjtë në vend. Po vetëm e donë tokën e mirë, edhe gati mi najtë. Se dhe bimt, ku e donë bimën, edhe aja e dim që e jetu e deshtë. Se shumica thonë jo dhe nuk është ashtu. Valloj është ashtu. Po e dim që e donë, ka shpijet, e din që e dëmë, edhe Zotit lumë në për to, edhe veç e rrit, e zhvillon sa ma bukur. Mirë, a dojnë ple nim këtu, a dojnë ple artificial, a dojnë ple natural, a dojnë... Po, bacizes. Plejen artificial normal unë në tokën to nuk e përdori, unë e ma shumë i bëj bio. Bio me pletë gjove. Me pletë gjove, ma shumë i bëj, po plejen artificial, me desh me zhvillu sa ma shpet, e bën një u përdor plejen artificial, edhe e zhvillon shumë mirë, se ja bjen gjyrat, e zhvillon mirë, e forcon. Përshëndetje i nderuari miku im Zëqil Mehmetaj, përshëndetje dhe respekt për Selim Dacin, i lumë për punën që po ben. Një pyetje për Selimin, sa punëtor i ka punësua në këtë biznes fidanisht e Dacit, fala nga Rozhaja Haxhi Lajci. Faleminderit edhe me përshëndes të Zakun, se kom të Zak. Të Zakut mund është mi thonë se Selim Daci me vlazën vetë, mas pojët 5 vlazën, edhe 5 gra, bojnë 10, që kemë punu në stop, po, familjar. Po të shikanarë edhe motha që i thëshën për porë, vëlla ka 2-3 javë i muj, edhe ata kanë punu të na. Po, na vetëm me fidanisht, unë jë marrë këtu që të ceki vetëm biznis në fidanisht. Na kemë edhe biznis e tjera, që kanë punu me 20 punëtore, 30 punëtore, 50 punëtore, po, i të regon kjo është ma shumë firmë familjare, familja jonë kanë punu të nëherën këtë fidanisht. Përshëndetje të Zak. Respekt se njeriu që punon nuk i humbë njerësa, po thot avni gashi. Faleminderit, Hajde pas kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë mëngjesi. Që Abdullahi tash. Shatri nga Salzburgu. Kolega. Po, dhe kolega. Hajde Shatri. Basta që që përshëndes gjithve. Faleminderit. Edhe përnojnë e fidanistës Daci, po, kolegën tem. E i uroj punë të mbarë, e pushim të mbarë në Kosovë atje. Faleminderit. Faleminderit, përshëndes edhe në. Edhe gjithë të zhuzve dhe gjithë fantonës. Po, faleminderit. A kina i pyetje për Selimin? Jo, nuk kom pyetje për to se është punëtor i madhe ky nuk ka ma shumë më folë, ka ma shumë më punu. A je kona ja ke vizitua atje fidanishtet në Salzburg me jere? Po, që shia jem konë, nese për vjetë, që shpër bjenë, 2018 për bjenë, që ashtu, po jem konë shia. A që ty nga të banon? A po, a? Edhe ju përshëndes shumë e kolegën tem gjithashtu. Hajde Abdullah Shatri, faleminderit shumë. Ditën e mirë. E përshëndesim Shatrin. Arif Sadika i me neve, fol. Abdullah Shatri të përshëndes edhe unë, kisha pas me të nëgjitë në emën tjetër, se nani non Terezja kem pas të nëherë, po në qofë se edhe basi zeshë edhe ti je mirë kuptimit, më të nëgjitë emën Baba Tereza. Se ti je një humanitar shumë i fort, edhe ato bamirës atu që të bashkan gjitën ty përshëndes edhe ata, po mendimin tonë për apet shumë për Kosovën. Përshëndetje. Shumë e vërtet, po Abdullahi pa ju së mundët. Qashtu është, po është i përpikt edhe vetë. është i përpikt. Shoktur në për lista, se Daci është vazhdimisht, për shemull të mora, si je këtu. Arif Sadika i përna përshëndet, shumë Levria Hasoni, Sanka
Respekt për Selim Daci. Tobia Somer, respekt edhe bravo, Allahu ju një muft. Ibrahim Krasniqi, ku gjindet kjo fidanishte, po thot Enver dhe Ganimete Morina. Ku gjindet kjo fidanishte? Spjegoja u pak. Kjo fidanishte gjindet në fshatin në Abërgjan edhe në Nakun komuna e 5. Po këta mojnë mos jenë të Stënikut. Jo, këta më konë të Stënikut e di. Po, në fshatin në Abërgjan komuna e 5. Edhe në fshatin Nakun, se unë i kam dy fidanishte në 2 vena e ceka dhe po që s'kem pas tokë. Komuna e 5, në fshatin në Abërgjan. Vetëm e thimë telefon numër edhe vllau të asjaran ka marrë dhe qysh marrë. Respekt për ty Selim Daci, edhe për kohën, edhe për punën e paljosme që e bën, thot Leonita Tahira i Zenelaj. Faleminderit. Po i nxeft në një. Përshëndetje, po. Mesa. Po, për Haxhilaj që në mësum, Ibrahim Krasniqi. Po, kemi, po shof mos kem dhe një pytje, mësusin nga Suedia Gjevati Sufi, Musa Kroki nga Uniku i Romen në Gjermani, respekt për këtë njeri, kom knasin që ta njoh personalisht Selim Dacin dhe vllaznit e tij, janë familje shumë e suksesshme. Allahu ja dhosh të mbarën Selimit me vllazën, po thot Ibir Zenelaj. Faleminderit, përshëndetje. Avdylaj, po ashtu të shoh nëse kemi ndonjë pyetje më tepër. Blerina Daci, faleminderit babi për gjithçka që ke bërë, vazhdon të bësh pafund për ne. Të urojmë suksese të vazhdueshme Blerina Daci. Më ke thonë në bisedë private që familjen e kitë shkollum, fëmijën e kitë shkollum. Po. Bacizesh unë i kam 4 fëmijë. Me jetë gjatë. Faleminderit. Qëllimi jam më konë fëmija që të shkollohen, edhe i grus tane. Se fëmija që nuk shkollohen, të kushton masanin aty si prind. Se kur e ke fëmin pa shkollë, që më bo? A më bo buk për vetja për fëmijën. Po na ja kem përkushtu fëmive. Ja peri që kanë lind, me fëmi mas paret mësusit fëmive është nana edhe baba. Masa nena shkon qerdhe, mas qerdhes, edhe shkon të është në shkollë manel. Po na e ke bodet me grunë si fëmin, grunë nuk e kom do më më punu. Kom pas si fëmin më shkollu. Dhe të lumë na për Zotin, ja kom arrit qëllim. Qika më shkollu juriste. Edhe o martu me fat, punon në Boll Volksbank, se juriste ka dhe disa drejtime. Po normal. Dhe e ka gjithë vend aty, edhe është këtë në rregull. Edhe o martu në vësel, jem bërë hatë, zoti ja u zgatë jetën e gatë, po kem dhënë kontribut masë që shkollujem. Po, në vësel 5. Kem dhënë kontribut ditë e lartë për mi shkollu, se shkolla i ka tënët. Shkolla i ka tënët. Po dhe motra asaj puna, e njeki rrugën e sajna. Ku shkollu edhe ajo bo dizajnere, në drejtim grafik. Po edhe e punon zyrën e vetë. Punon zyrën e vetë, shkon punë, vjetë punë. Ka privat zyrën e vetë. Po, një firmë i ka dikon 500 punëtor, aty ka zyrën e vetë, edhe udhesat drejtimin e vetë që ka kryi. Dizajnet edhe grafikës. Po, kurse tretën e kom Erzen, pedagoge, edhe një java 2 ma mërmene si e kryin pedagogën. Është një shkollë private, në ka kushtu shumë shtrejt, se nuk kishte shkollë të shtetit për pedagogë. Me qatë Po, edhe kishte profesionin që e dhejke atë punë, se duhet me imponu që atë të dënë edhe vetë. Po, edhe një java 2 e kryin diplomët. Kurse djallin e kam 18 vjetë, Erionin, është teknik i dhënve. Edhe një 2 vjetë i shkon kodit e kryin, për e kryin teknik i dhënve, praktikën e bënë në atje ku banerë në Salzburg, a shkollën e ka në Vjenë, në Baden-Vjenës. Po atje i qojnë me ka 3-4 mujë, tutë në shkollë, 3-4 mujë të nena. Edhe unë ja kom kushtu thëmive që të shkollohen, se Almeria jona është shkolla. Ko të shkollohet, të hinë punë, ma nuk jam ngajlen. Nuk jam ngajlen. Po edhe gruja dikun e nëzën punë në Boll, në fillim nuk e kom lëmë më punu, se fëmijë du të më shku. I pas, më hongër, me pi në shkollë edhe kontrollimit. I përshëndes të gjithë. Respekt për Selim Dacin,
Ky është shembull se kushdo edhe në Kosovë bën të fitojnë dhe të zhvillohet ekonomia. I dëshiroj suksesën së Lindacit me familje dhe kalën e bukur Shaqir Bushati. Faleminderit, përshëndetje. Shaqir Bushati është në Gjermani. E përshëndesin shaqin shumë. Syl, Tahir Syla, ju përshëndes. Ai fshati në Bërgjan afër Pejës në çfarë drejtimi është prej Gjakove. Tash t'i tregoj në këtij zotmis, ky me siguri tuk pe lyp ka çoll dal marr më ble. Futesh në Pej, edhe rrugë tranzitit Pej, se t'lidh me Istogë me Rozhaje me nunën e djathtë të poshtë aty e ki, ose mundesh më vazhdu në magjistralen Pej Prishtinë, nunën e majt aty në Zahaca. Po. Mas leti e paske. Pej Prishtinë, në autostradë, në Zahaca e ki rrethin, kon të pyet ç'aty është Blagoja. Ç'aty është? Po i themi Syl Tahir Sylës. Autostradën, pra mësyn, magjistralen, Pej, Prishtinë, një 10 kilometra. Po. S'ka ma shumë. Po këtë vetë fidanishtja Daci... Aty e ki Syl. Ose mundesh më na kontaktu dhe neve na ta japim një numër të kontaktit, Cem Berisha, respekt për punëtorin e masë në Dacin dhe familjen Dacin përgjithësi, gjithmonë thjesht e punëtor e bujar, paçi fat dhe shumë suksese në biznes. Cem Berisha është nga Rohoti. Faleminderit, Cem, kam respekt ndaj tij, e po kam pasur një vëlla tina në klas Florimin. I përshëndes të gjithë vëllezërit e tina, se janë shumë djem të mirë, burra të mirë, na shumë i dojmë ta. Shitje dhe blerje kimi, thotë respekt për familjen Daci, për fidanishtën Daci, njëra ndër fidanishtët më të mira në Kosovë, veçanërisht një përshëndetje për shefin edhe për drejtorin Abdi Daci. Thotë shitje dhe blerje. Faleminderit. Ty po të njëfë kanë ma pak, ty jashtë atje. Nuk e kom bo në fidanishtën që të më gjohen gjinje, po që të më gjohen fidanët. Po dhe të më të më gjohen që në përmes teje... Po, është vlau Avdia i cili i shoqëron ata, një prefekte. Përshëndetje vlerësohet punë e modhe Selimit. Po ashtu veçanti Avdi Daci, cili është i përkushtuar shumë punë, kualitet i lartë i fidonëve, ju përshëndet Azdreni dhe Syl Kadriu, po thot Deni Kadriu. Faleminderit, Syl Kadriu mësuesi. Vlerësohet puna e këtyne, po. Syl Kadriu në përshëndes edhe unë që e kom pas mësues 4 vjet, edhe djalë e përshëndes. Shumë. Mësues i mirë. Mësuesi Syli ka pas edhe djalë vrap. Po. Pse nuk e di, po një mësues i mirë, një mësues pedant, kam respekt. I bish Zënelaj, po e lexojmë që të i bishit më herët të shohim çka kemi, mos kemi ndonjë pyetje, po më intereson. Përshëndetje nga Kupliki i Shkodrës. Bashkim Sula. Përshëndes edhe unë ato. Prej Shkodrën të të njek. Bashkim edhe na të përshëndesim shumë. Respekt, po na thot Serish, bashkimi, e në verë temaj, a ka mundësi me të regu për smimet e këtyre fidaneve? A mund të reguhën kështu? Jo. Në emision, unë nuk muhimi të regu, po e ka nafë dion. Se jemi lojat. Po, janë 36 loje. A 36? Po, të ndryshme, e keni shefin Avdi Dacin, i cili ai për çdo fidon të regon se a ka smimin. Se në nuk muj mu morë me të gjitha, a i merë me këto, është edhe firme e tina, po, i një maj ka pak. Ti që ty ka paret ma shumë. Jo, ato kemi zëtë shpije, Një përshëndes bacizec juve dhe mësafirin e ju, Allahu e don shumë punëtorin. Kaloni mirë, thët Haxhi Osman Krasniqi. Unë po du me i thonë, në përmes Haxhiut, se nuk po e njof, veç aj që seriosisht e ka njetë më me gjallë, ka mundësi më me gjallë. Po. Ka mundësi. A valla s'ja vlene durt nër kry, është problem. Është problem. Edhe, dyqysh pak, njerëzit sa më shumë që të kanë, të ja dit rëndësin, frytit vetë dhe punës vetë punojnë më shumë. Ata që s'kan heq,
ata dhe që shumë letë vinë të shgënime dhe thonë, ja, nuk banë, badi havan. Duhet bre me provu? Duhet me provu pasizisht. Po ata nuk e kam provu që ka provu Selim Daci. Unë jam shku me 16 vjetë. Me 16 vjetë, jem do pi bonka shkollore, pi babs, pi nonës, pi vlasdër, për me prunë qëtë kapital sot. Se ky kapital nuk bot për i dit. Jo. Po këto derë bugjeti 5 vlasdër. E kemi telefonat. E pranojmë. Përshëndetje. Basizesh, mirë mëngjesi, përshëndetje. Edhe për juve mirë mëngjesi. Edhe musafirin studio zotin Selim Dacin. Shumë ka një mirë. Faleminderit shumë, a ka mundësi zoni edhe pak? Po? Ju përshëndet Furazhia këtu për Gjermania. A, Furazhia nga Gjermania, i pave që ta sa muna si që të mlotje. Po, bre, tërpin ma kishti, më sabë më slashtirë zotin Gjenasë, Ramazan. Po, zotat shkoj longë për guje. Pasha zotin mos disë të tyje. Unë jem me të i fshi dhëmë pa hongër heq, pa i si të krytë më shku në pemi hongër një 5 copa. Ja, dhe një he për mu se ku të jure ta paguj. O, ish 25 cent është copa? Atë bërë se s'ka një dhe për 25 cent, se nuk i këshyu burë e të sandë. 1 euro gjys bon 6 copa. Aj, basizesh, nuk kanë bo matë veç parë, nuk kanë bo mërë burë dhe. Furazhi, diçka tjetër më në thonë? Furazhia veç me të përshëndet edhe qatë burrin me përshëndet, edhe i uroj sukses edhe punë barë. Faleminderit. A mund? Edhe atë punën e ti e bëj që një 30 vitë në Gjermani kështu si honorare, njëfë shumë bukur. Cilën punë e bon? Që to Gartenbau që i thojnë ta Gjermont. Gartenbau. Bravo, respekt. Ka dikun ka di 51 që e bëj këtë punë edhe njëfë shumë bukur. A bon privata, a bon kështu? Privat, i kom një disa mishtëri, këtu disa kapitalista, këtu që ja maj këtu bashit, i kom një 20 mishtëri që ja maj rregullisht. Bravo Furazhi. Bravo. Edhe i thoj ata shëmshija që i thojnë ta gjermanisht i thojnë heke. Bravo. E njëfë si profesion Murë gjallë dhe bënë. Murë gjallë, po, bravo. Okej, faleminderit Furazhi. I kom bo disa kursë kështu ko paskua që tha zoti Daci bam shulli që i thojnë ta. Po. Edhe i përshëndes edhe i roj suksese edhe ati burrit edhe ketë shumë suksesjet. O tu më në thirë Mustaf Rugova e gëzonë këshërë se o ka ma të cingënë Se pa temnin që kjo? Furazhia. Furazhia. Ky është i hasit atje ndiku. Jo, ky është i Deçonit. Po, që e pasu nga Furazhi të përshëndes, ty edhe punën tonë. I Deçonit është ky. Punën tonë ta përshëndes edhe familjen edhe veç vallë ashtu. Bravo të koftë. Kur ke fjallë atë nuk ja vlen. Unë në jetën time e kom fillu biznisin të shku në Bullgari me blejnë artë kompira. A beson? Mr. P kompirat. Mr. P kompirat. Po kon hup këtu. Po. Pastaj e kon hup soda, detergjenti, kafja. Jem shku në Bullgari kom ble. Punojsha në arsim, pa rrugë. Po më një të shkume në mujtë ose me 2 të shkume, unë nëzërsha një rrugë të sodit, nështë 500 euro. Ose 500 mark. Po si e shku atje, janë me 100 probleme. Po shpesh herë me kanore. Për Serbije, për hup krejt, po një herë nëzërsha, 2 herë më mi morë, a 5 jetë këtë diqka. Edhe i kisha 12 hektarë tokë në Trbuhovc, si që këtë avolinë. Po ra atëherë, punë e bujësisë, s'kisha ku mi shqitë produktet, pas kemi telefonat. E keni tokën e mirë në Trbuhovc? Mire kem. Alo, përshëndetje. Përshëndetje për juve në studio dhe veçanërisht për dajën tim Selim Dacin. Kush për nga përshëndet? Teuta. A Selimin e ki daja, vish pëse e ki daj ki thira, apo qka? A din qka thira, thashtë sa është Selimi, po shkojmë për shfrytëzojmë Selimin edhe për morëm dhe lullem ma të mirat ku egzistojnë. Apo na i merë dhe dhe për fonton që tu 20 sopas, na duen shumë. Po dhe bashkë. A më shku bashkë, a pedim kush është Teuta? Po mesa jeme. A mesa? Po, përshëndetje Teutë, edhe selam atje në stigje. A kina i pytje për dojën? Urdnazec? A kina i pytje? Jo, s'kam pytje, bistash kur e pash, thash të përshëndes, dhe thash muj që me shfrytëzu kohën e tina dhe të shkojmë të nxjerrim dhe lullje ma të bukra. A ne hajt Teuta, le ma numën të regjia e unë të lajmëroj, pe vanoj këto sot në përistok bak, e shkoti. Oj, kom një sinë punë ty be mu, shë mu vanu. Teuta, falemderit shumë. Falemderit edhe për juve të fala gjithë atë në studio dhe përshëndetje. Falemderit mes, selam atje të shpia tonë. Sërish Agenconi po pytë për çmime, i thamë duhet marrë atje. Po.
Nasser Bainca, Sami Hajziraj, Maliq Shala, respekt Allah. Nga bukuria ke bo shumë për mu, falenderoj shumë edhe respekt shumë Maliq Shala. Ke bo shumë për mu. Falenderit Dhondra. A Dhondra po? Përshëndetje tje. Motrës, plezë, canit, respekt. Zotri Daci të roj shnet, gjdo të mirë, edhe të kesh familje të shëndosh, do në të thot ke punu shëndosh. E marë e mirë pa hile, e me vullnet, ti rujt zoti ty familjen, suksese edhe respekt, Sami Hajziraj. Falenderit. Respekt. E nuk ka thira të ja. Përshëndetje. Në lëmëre. O, mirë, ne pas ka shkru një mesazh së pari, përshëndetjet me të përzemër të përgjith ju, e musafirin tuaj të mire, përshëndes veçanërisht. Në vazhdim të kësaj përshëndetje, sot dëshiroj të uroj 4 vjetorë në lindjes së mbesës Luena, u rrit me shëndet e u bëft qik me nam. Në këtë rast dëshiroj t'ja uroj ditëlindjen miku tonë të shtëpisë e dëgjuesit tuaj të mirë, Selman e Temit, po, kam edhe me këtë vjetër, të kuhna më të vështira Selman e Temin, njëherë të uroj që ta kaloj shpejt e plotësisht smundjen e shekullit Covidin, po thot Mustafa Rugova, i cili për të përshëndet shumë. Falenderit, përshëndes unë basi Mustafa. Shumë urime për mesën tonë 100 t'i dëshiroj nga familja jonë, dëshire prindërve kështë me qenë që çdo ditëlindje të festohet bashkë me familjarët, por ne duhet pajtohemi me këto sfida që jemi pothuajse të gjithë të provuar, dhash Zotit të jemi me të lirshëm në vitet e ardhshme për na dhënë sa dikëriçaj. Po na mungoni edhe ju neve, edhe na juve, edhe dyqysh po na shkon kjo jetë këtë në luhaj. Hajtë se edhe si vjetë, hajtë se... Po, s'ki qka i bon, s'ki qka i bon. Nuk i qka me i bo, kjo është fati jonë. More zec, e që hajde unë atje me ilon nipat edhe mbesën mas kësaj puthje që ti i bere mbesës tënde. U rrit me prindër shëndet dhe jetë gjatë. Të lexova mirë kur e bere atë puthje. Tonë, ju dëshiroj një ditë të mbarë, edhe mire pafshëm thot për Qerim Hajziraj. O Qerim, jeta për nëndohet në dy Qerim. Vaj ju atje, vaj na ka. Edhe asë si mu knoq, tishin mu knoq bile një na parë, se nem ju ose na, ose po. Na kaj për ju për neve. Në 3 mesa, 4 vjetë ta shika bo, nuk më shkuqet asë një herë, loku. Ka pritë që po i shkoj për këtë ditëlindje, pos... Për ha, inshallah u rritet mesa, inshallah të plëconë dhe shia sa ma shpejt shkoj të mesa. Tonë, inshallah, tonë. Prej të gjarit, drejtor i rete dhe fonton shfar ndryshimi, po thët Tobias Somer, valoj Tobias nuk po të rejnë. Valoj kom blesha tesha fëmive në Bugari, me autobus, shkoj ke balkoni, Saradronit, hipshim që aty në koder. Paj ma shumë hupsha se që fitojsha, po hajtë. Sa hitojsha, ca kute të përshëndesin, ma i me neta je, mësusi gjatë e Berisha. Njeriu që e do punën, ato e do në Zoti, pastaj Zoti e donë edhe ja hap rrugën edhe mundësinë e suksesit. Ndihmon të tjerët, nuk i del kohë për gjerat e tjera, po thot dije Hyseni. Edhe kjo është e vërtet dije, se qaj që punon s'ka nga më morë, më tha, Zotë ruaj, qka bëhet në katon mas 2 mujve ndin, se kjo në fush të punu, s'ka nga më morë me, shumë e vërtet. Ju përshëndes Bacizec juve, po ashtu musafirin Selim Dacin nga Ruhoti dhe nga Gjermania, Fazli Gjuheri. Faleminderit, përshëndetje Fazli. E din ku janë gjërat, një me ku i shiki. Përshëndes ty edhe krejt familjen tonë edhe krejt gjërat që janë në Gjermani. I kom kujshi shumë të mirë. Na i mdushin nga Italia, po. Edhe në luft, kur nuk nga në qkapë. Po, gjëhert. Gjëhert, janë është nishi. vërtet. Po,
Përshëndetje tonëve. Po, Recep dhe Gjejroni Regja i për na përshëndesin, i merë dhe Zize Gurqa, Javni Osmona i përshëndetje për mësafirin në studio, e në veçanti i Stref Dacin, të cilin e një personalisht shtyllën e familjes Daci, me respekt Javni Osmonaj. Qartë është? A i Strefi është shtylla ju Javnia. Shtylla kryesore është e jone. Enver Niksi përshëndetje për Selim Dacin, je numër një pash, suksese e shëndet në jetë nga Enver Niksi. Falenderit. Elbasan Sefaj. Shkelzen Lajqi, përshëndetje nga Shkelzen Lajqit, përshëndes ty, Bacizeqe, përshëndes edhe kojshin tem Selim Dacin. Abdullah Shatri, Shaban Berisha, përshëndetje dhe respekt për juve, por edhe një respekt të veçantë për mësafirin tuaj. Ale Gustoronaj, Bashkim Sulo, e lexuam bashkimin nga Kopliku i Shkodrës, Bujar Berisha nga Italia, Naim Mehmetaj. E kemi kalu kohën e rregull për 11 minuta. Qështë shkoj koha? Mirë. A shkoj shpejt? Shpejt shkoj. A kilon diçka po thonë? Po unë Na i mesazh, na i porosi, na i diçka lirisht. Unë më najtë edhe 24 orë nuk më i kry mesazhet e mia. Se unë jam si 34 vjet atje. Kom bo shumë për këtë vend. Po i përshëndes tonë. Ju uroj sukseset tonëve. Ky popull le zgjohet pak pi gjumit, punë s'mi dhon pak më shumë. Le zgjohet pi punë se nuk ka fjalë. Punë. Edhe diasporën e përshëndes. I përshëndes vllahun tim i Strefin me familjen Zvicër, edhe vllahës të tjerë. Pra, unë kisha edhe me shtu vetëm punë. Edhe diaspora le të vinë, le të themelojnë firma në këtë vend, se për që ta edhe im shku atje. Kjo është mesazhi jam. Ka një herë, na shqiptarët kem marak në vend një hapi mi qitë 3. Po. Na mendojmë me qirë një firme dhe për 3 muj mu bo milioner. Nuk është. Po unë mendoj që bashkat dëtarët javlen, po një autolarje me qirë një stog, mi punësu 4 vetë, me pru një pajisje të mirë, një makineri të mirë, a i veç mështë hupë, se hiç mës lyp fitim, a i ka punësu 4 vetë, i ka hap 4 vende pune, i ka pështu 4 familje është bollë, po ja vallaj s'ka hesab se fitimi i vogël. Nuk duhet mu kalkulu ashtu, s'duhet mu llogarit ashtu. E na këtu kemi të metë këto, na mendojmë për një vjet, 2 vjet me investu 100.000 euro, e për një vjet me nxerr 200.000, na me 100.000 se hamë, e nuk shkon ashtu në biznes. Nuk shkon ashtu në biznes. Mirë. A se zesh 100.000 euro për mi po duhet më punu një shumë. Edhe duhet me ditë ku piqan. Shumë duhet më punu, duhet më ditë ka pa ishtin. Po dhe shteti Kosovës duhet një lehtësinat për mi thithë ata, se e ceka disa herë. Po. Duhet lehtësina. Se arrova përshëndes familjen teme, më falni, edhe dhonde. Grune përshëndetje, edhe nuse. fëmini përshëndetje. Jeni të përshëndetën, jeni të mrekullueshëm. Mirë, na këtu po e përfundojmë, Selim, po më vje keq 500 veta po i lem pas duke na ndjekur. Fala 500 veta. Edhe po ja uroj një fundjavë të mirë, edhe po juftoj që nesër t'jemi prapë së bashku prej orës 8. Një falënderim veçantë musafirit që ishte pak atraktive kjo biseda që e bom, ishte pak interesante. Pra, aty lyp në Zahaqin, prej Zahaqit, aty e keni 5 minuta, aty e gjeni fidanishtën Daci, edhe 30 e sa variante, 30 e sa modelet, 36 lloje të ndryshme. Nga dore e parë, i merni ma lirë, shko në zgjedh, a len me zgjedh tjetë këtë vjen? Po, që to pedu, avdiu? Po, vlau avdje i len me zgjedh, që ato se t'janë gjishtë dhe janë zirë. A jo vetë me nëzirë njërja? Ja, që shumë me nëzirë vetë njërë, vlau janë zirë, vlau. O, di ti si ne kem koni fidanishte që tu Rasadnik i theshin në Robert. Po, jem kone kom vizitu. E para lufte, shkojsha më mora aty shumë edhe. Edhe unë kom në katun atje tash po e ka rru vlau krejt. I kom atje do bredhat mire, do që i shkoj. E që aty dashke me të rëkop gjithë ditën e gatë me nëzirë një. Ja të në një minut nuk vanë me Ja, ti gjoj ka shkavo kon një shko aty saj talë kon një rëmidreqit. Saj talë. Kër ne gjoj këtë rëkopin edhe kacin dukat, bësa s'lej kemi zgjedh,
kjo është të shit, ne ka të mira të rujke, kush i jep diçka, na i mershim që aso do të stremte, gjithë ditën u dashke një fidan mërmime të rëkop me nëzirë, bukan me veti, e ta shqyre. Dhe që ja bon me gisht, ta jenë nëzirë, ta konzervon, ta paketon, ta pështjel, ta qetë në kërë. E ka rishmim të arsyshëm, rishmim shumë plire ka. Se këto 2 vitet dhe fundit ngeci pak edhe puna pandemisë, që e shkatroj këtë ruzën të kësurë. Po, e së regulloj, krejt. Po, e kanë ma lirë, e kanë ma të mirë. Këtë zonë nuk po di, unë jo mënu me dekada që të sili këtu. Po bim të janë të klasit të parë. Ta adoptu në Kosovë, që aty e blenë, që aty e mjellë. A i ka sukses, unë kam sukses. Të mirat e Zotit nuk vinë, është besishto. Unë po thëmë edhe njëherë fidanishtja dacin zahaq. Që aty të rethi, ku të nalë një kënd të vetni, thë që që ajo shihet me syjët. Po. Miru pafshim dhe miru dhe gjofshim nesër, e me sëlimin miru dhe gjofshim në sukseset të reja, në rezultatet të reja, në hapjet të sipërfaqeve të reja me fidanishte, edhe gjithat mirat për fidanishtën daci.